Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kjo recet ka mahnitur gjithë botën, provojni dhe do shpëtoni për gjithmonë nga pagjumësia. Dikush u tëndua për të provuar një trend, që doli rastësisht ose jo edhe aq, dhe pretendonte se përmirëson gjumin. Bëhet fjalë për video ku njerëzit pinuojnë e bimës së marules, e njohur ndryshe si sallata jeshile. Sipas videos ilustruese, duhen vendosur disa gjethe sallate jeshile në një filxhan dhe më pas shtojmë ujë nxehtë. Disa të tjerë shtonin mente, kamomil, çaj pa kafein për ta bërë përzierjen më të shishme. Unë zgjodha të mos eksperimentoj me përbërës shtes. Nuk ka as mente, as kamomil. Nëse jeni kurios, përzierja nuk kishte shije të padurueshme. Më shumë kishte një aromë se sa shije. Kështu janë shprehur personat të cilet e kanë provuar. Disa marule përmbajnë natyrshëm një përbërës të quajtur laktu karium. Një dietologë shpjegoi se lakta karium ka efekt qetësues dhe nxit gjumin. Mirë po duhet të keni parasysh që kjo recetë për disa njerëz ka funksionuar dhe për disa të tjerë jo. Përzieni qumshtin me këta dy përbërës dhe do flini si qinq brenda një minute. Avuani nga pagjumësia, atëherë nuk jeni të vetmit, pasi që miliona njerëz përgjatë globit kanë problem të bëjnë një gjumë sy të mirë, përderisa amerikanët vendosin ta luftojnë këtë problem me ilaçe të ndryshme. Ilaçet e tilla krijojnë varësi dhe vinë me një listë të gjatë të efekteve anësore, të cilat mund të përfshijnë kapsllëkun, marramendjen, probleme me fokus e të tjerë. Sidoqoftë, lajmi i mirë është se për personat e prekur me pagjumësi kanë edhe alternativa të tjera për ta kuruar këtë problem. Me disa përbërës shtëpiak, ju mund të bëni një sygjum të mirë dhe të pushoni më mirë se kur. Përbërësi që do t'ju duhen janë 170 gram qumësht organik pa hormone, një pik ekstrakt vanilje, një luk gjelle mjalt. Për ta përgatitur këtë, fillimisht e nxehni qumshtin, por nuk e lini të vloj. Po sa ta keni nxehur qumshtin për disa minuta, vendoseni atë në një gotë të xhamit dhe shtoni mjaltin me vanilje. Përbërësit i përzini mirë dhe produktin e konsumoni para se të shkoni në shtratë. Për një gjumë të mirë dhe për të qetësuar stresin, mjafton të pini një filxhan nga ky çaj. Për shekuj me radhë, njerëzit i kanë përdorur çajrat bimor për të zgjidhur probleme të ndryshme me stomakun. Këto çajra janë veçanërisht të rekomanduara kundër pagjumësisë, ankthit dhe stresit. Njerëzit të cilët përballen me stres të vazhdueshëm e kanë të nevojshme të aplikojnë teknika të ndryshme që të suese që mund t'i ndihmojnë të bëjnë edhe një gjumë të qetë. Rituali më i mirë kundër stresit është pirja e një çaj bimor në mesditë dhe përpara gjumit. Në këtë rast, çaji i kamomilit është qetësuesi më i mirë. Kamomili ndihmon në qetësimin e stresit. Një studim i publikuar zbuloi se kamomili jo vetëm që pastron nervat, por edhe përmirëson funksionin ditor të njerëzve që vuajnë nga pagjumësia. Sipas studimeve, thjesht aroma e kamomilit qetëson trurin dhe organizmin e shqetësuar. Shkencëtar të tjerë të fushës thonë se çaji i kamomilit rrit nivelin e melatoninës dhe serotoninës. Këto dy hormone janë të domosdoshme për një rritje dhe jetë pas stres dhe shqetësime.
Një teori tjetër për efikasitetin e kamomilit thotë se flavonoidi, apigenin që gjendet e kamomili, lidhet me receptorët e trurit dhe nxit qetësimin e tyre. Përveç stresit, kamomili është shumë i mirë kundër migrenës dhe dhimbjeve të kokës. Ai eliminon simptomat klasike të ankthit. Sa çaj kamomili mund të konsumojmë në ditë? Të rriturit të cilët kanë probleme me gjumin mund të konsumojnë 1 deri në 4 filxhan çaj kamomili në ditë. Një filxhan çaj duhet pirë patjetër përpara se të shkoni për të fjetur. Nëse vuani nga stresi dhe nga ankthi, atëherë ekspertët rekomandojnë pirjen e 2 deri në 3 filxhan çaj kamomili në ditë. Sa kohë i duhet kamomili që të jap efekt të mirë në organizëm? Efikasiteti i çajit është i tëri në varësi të problemit që ju keni. Nëse çajin e pini për të relaksuar apo për gjumë, atëherë ndikimi i tij do të vërehet në organizëm pas gjysmë ore deri në 1 orë. Për përgatitjen e tij mjaftojnë 2 lugë çaj me kamomilë të thatë në një gotë ujë. Pas zjerjes për 5 minuta, hiqeni nga zjarri dhe mbulojni enën me kapak për 10 minuta. Më pas, kullojni dhe mbëlstojni me mjaltë. Nuk janë të pakta ata të cilët vuajnë nga pagjumësia dhe nuk ndihen as pak mirë për këtë fakt. Pagjumësia vjen si pasojë shumë shkaqeve të ndryshme të jetës tonë. Ne kemi një zgjidhje për personat që nuk i preferojnë edhe aq shumë ilaçet e gjumit, po flasnim për barna. Natural, pini çaj kamomili, i cili është konsideruar gjerësisht si qetësues dhe indikues i gjumit. Kamomili ka vetit më të mira të cilat ndihmojnë për të fjetur më mirë gjatë natës. Përzieni 2 deri në 3 lugë çaj kamomili të thatë në një gotë me ujë të nxehtë. E lini të qëndrojë për 3 deri në 5 minuta. Kullojeni dhe shtoni 1 lugë çaj mjaltë. Ju gjithashtu mund të shtoni pak pluhur kanell. Pieni këtë çaj ndërsa është ende i ngrohtë. Melisa ose ndryshe barë blete. Melisa ka marrë emrin e fjalës nga fjala greke melisohorto, bim blete. Pasti bletës shkojnë shpesh në përlule për të mbledhur nektarin. Kjo është një bim e përdorë në mesjet për të reduktuar stresin dhe ankthin dhe për të ndihmuar gjumin. Në një studim të bërë me disa vullnetar të shëndetshëm që morën ekstrakt melise, 600 mg, u vure që ata ishin më të qetë dhe vigilent se ata të cilët merrnin placebo. Në përgjithësi, melisa është një bimë sigurt, por disa studime kanë treguar se nëse merr më shumë se ç'duhet, mund të ndjesh edhe më shumë në ankth, kështu pra që duhet të ndiqni udhëzimet dhe të filloni me doza të vogla. Ajo shitet si çaj, kapsul dhe ekstrakt. Shpesh kombinohet me bim qetësuese, si kamomili apo valeriana. Gjithashtu edhe valeriana është një bim shumë e mirë për sa i përket problemeve të gjumit. Vërtet ka një aromë të keqe, por nëse do ta provoni, merreni në darg. Ajo përmban përbërës të cilët mund të nxisin gjumin dhe të ulin ankthin. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.